Mbi 11.000 kokra ekstazi janë sekuestruar nga policia e Tiranës pas një hetimi disa mujor të një grupi shpërndarësish droge. 5 persona janë arrestuar në flagrancë në rrugën Myslimshyri dhe Sami Frashëri, së bashku me dërgesën, e cila në treg ka vlerën e rreth 400.000 euro. Organizua dhe u finalizua operacioni policor i koduar Punisher 2, në kuadër të cilit u arrestuan në flagrancë shtetasit. Mithat Ramadani, 30 vjeç, Besnik Mujeci, 40 vjeç, të dy banues në Prishtinë, si dhe Kalem Picari, 24 vjeç, Ambra Miftari, 28 vjeç, dhe Daniela Avdia, 26 vjeç, të tre banues në Tiranë. Ata kanë shfrytzuar fluksin e sezonit turistik, ku nga pika kufitare e Morinës, i kalonin dërgesat në përmjet linjave të autobusve Prishtinë-Tiranë. 40 vjeçari Mujeci rezulton të jetë dhe antar i asamblesë së komunës së Prishtinës, i zgjedhur nga radhët e vetëvendosjes. Pasi dërgesat arrinin në Tiranë, transportoheshin me autoveturat marra me qira edhe në Tiranë dhe në qytete të tjera, kryesisht në Bregdetin e Shqipërisë dhe vendet e shkëmbimit, caktuarit në vende publike me shumë lëvizje dhe fluks njerëzish. Për arritjen e marrëveshjeve me shpërndarësit e drogave sintetike në Shqipëri, trafikantët kërkonin pagesa para dhënje ose lënjen e automjeteve si garanci. Në tabletat ekstazi ishte stampuar logoja Louis Vuitton. Së bashku me tabletat ekstazi MDMA, policia ka sekuestruar në cilësinë e provës materiale një sasi lëndë narkotike kanabis, një automjet, si dhe 5 aparate celulare.